Excellent. E kësjo lapt, e njësim fillimisht bashk, nuk e di regjia mund në ndimoj, nuk e di cilin qark kemi të parin, për t'i komentuar po shumë shpet, qarku berat. Okay. Për mes grafikave, fillimisht, do të së për publiku, pa. kemi forcat kërësore që garojnë për kretar bashkije në të 12 qarqet e vëndit, pra të ndryshen në gjeshtë të e një bashkit. Do të njësi me qarkun e par, atë të beratit, i cili Njër. ka pes bashki, bashkia e beratit, kemi nga partia socialiste e kretarin aktual Ervin Demo, Demo. ndërko nga koalicioni bashk fitoj, më është zia Ismaili, nga partia demokratike nuk ka një kandidat. Nuk dhjet, apo nuk do të dalin në berat, apo nuk dhjet? Ather, do doja të asjaroja dhe pak këtë të qështje, të pak të nderi në këto momente, nga komisioni qëndrori zgjedjeve, i vetëmi që nuk ka dorëzuar listat, është partia demokratike zyrtare e drejtuar nga enkele Libeaj. bejaj. Në informacionet që kam, do të garoj në 16 bashki, gjatë ditë sësot me ka patur vetëm dy mbledhjes a i takon dy bashkive, vaut dhejës dhe kurbinit të dy kandidatët nuk janë tërhequr, me gjitha të do tjetë një vendim... Nuk janë tërhequr apo janë tërhequr? Nuk janë tërhequr okay. në mbledhjen që kanë shvilluar ditën e sotme me kretarin e komanduar Enkeleda Libeja. Në këto kushte do të pyetet edhe kresia edhe pse nuk do të ketë një të pakten në burimet që kam komunikuar edhe pak më herët me uh, zyrtartë partiz demokratike dhe do të mbetet në vijim nëse uh, do të regjistrohen edhe të dy kandidatët për vaun e dezde okay, kurbinit. Për të marrë me shumë shpejt të t'i kalujem të gjitha bashkit e tjera të qarkut berat. Bashkia ku qofë, me sa duket, partia demokratike me Zotin Alibey do t'a ketë një kandidat. Êshtë Ilirian Koja, ndërkon nga koalicioni bashkvitojmë Lefter Malici dhe Krishnika Idara, është kandidati i Parti Socialiste është okay. kretari aktuali bashkis. Kalojmë në Policjan, Adriatik Zotkaj, i besohet një mandat që prej 2004 është Zoti Zotkaj në kretë Poliqane. bashkisë e Policjanit. Okay. Duhet thënë që është uh, i dyti në radhë nga kretë bashkja këtë socialist, pas ati të uh, duhet të në qarkë e korqës, bashkja e Malicit, uh, i cili është në mandatin e ti, uh, kërkom mandatin e 7. Të shtat. shtatë, po. Ndërko, nga koalicioni i uh, bashkëfitojnë Behar Gjaferaj nga partia demokratike zyrtare Florian Qama. Bashkia Dimal edhe këtu, me sa duket partia Zodit Alibej, partia demokratike ka një kandidat. është dritan uh, Sula nga koalicioni bashkëfitojnë Gentian Meci dhe Juliana Memaj, i aktuale e bashkis okay. Dimal, dhe fundit është skrapari Adriatik Mema nga partia socialiste, partia demokratike nuk ka një kandidat, dërsa koalicioni bashkëfitojnë është Eugen uh, Mustafa, Mustafa Lari. Kalëm të qarku tjetër. Bashkja Në Shkodër kemi deputetin Benet Beci, cili ditën e sot me dhajë dhe dorëqen nga mandati ti i liqëvënsit për të garuar për bashkin e vetë me ku socialistët nuk kanë mundur që të fitojnë, të fitojnë dhe, dhe, dhe të drejtojnë këtë bashki. Ndërkohë kemi bardë spahin, është kërëbashkin e të aktual i, i, i bashkis, në zxedhur në zxedhur ndërko marsit, pa. partia demokratike ka zgjedhur që në tre bashkit të mos ketë kandidat të pakten aty ku uh, demokratët synojnë fitore, në duhet të në bëhet fjalë për Dursin, për Shkodrën dhe për Elbasanin. Dursin nga Tirana, ma, por këtë do të komentojmë edhe me panelin. Bashkja Malsisë në në Madhe, pa. është Tonin Marinaj, uh, është kretari aktual, isa rama nga koalicioni bashk fitojnë? Ndalemi të bashkit më të mdha, kalëm të qarku tjetër, sepse edhe i ledzojnë qytetarët emrat gjithsesi si gjatë kohës që neve ledzojnë emrat kërësor, pra të bashkive kërësore, në dibër. Në Dibër kemi festime mjeshtrin, e kam fjallën për bashkin e bulqizës, në koalicioni bashk fitoj është dëfrim fikun, ndërko partia demokratike zyrtare është naim gazidede, ndërko në bashkin tjetër të qarku Dibër, pra në bashkin e Dibërës, nuk kemi një kandidat nga partia demokratike zyrtare, nga nga tjetër është... As në klosë dhe as në matë, pra, me sa kuptojë. Po, kemi, kuptoj. kemi kalim, vetëm një uh -huh, kandidat, që, që është, është për bulqizim. bashkia bulqizës. Kalëm të qarku Kukës. Partia Demokratike Zyrtare nuk ka zjedur të ketë kandidat në asë një prej të treja bashkive. bashkive. Ndërko, Partia Socialiste ka vetëm një ndryshim dhe uh... Bëhet fjalë për bashkinë e Hasit, është Halit Mule, ndërkohë dy bashkitë të tjera që me Safet Gjicin dhe me Reç Biberin. Oke, okay, kalojmë te qarku tjetër. Qarku i Lezhës, Lejzë. Partia Demokratike Zyrtare ka zgjedhur që të përfaqësohet në bashkinë e Lezhës me kandidat Sander Marku dhe Mark Ruçi në bashkinë e Mirditës, në Kurbin nuk ka një kandidat, ndërsa Partia Socialiste shkon me të tre kandidatët pra kryetarët aktual të bashkisë. Qarku tjetër. Do tjet qarku 5, po është qarku i Durësit, edhe në qarku në Durësit, Partia Socialiste nuk asë një ndryshim, rikonfirmohen për të fituar një tjetër mandat, tre kretarët aktual, ndërko Partia Demokratike Zyrtare, si që për mënda, edhe në Durës, nuk ka një kandidat, asë në Shijak nuk ka gjedur, ndërko ndryshen nga dy bashkit e qarku Durës, në kruj është sa basheta, ndërsa Partia, apo koalicioni bashk fitojmë, përfajsohet dhe kandidon i Glicara në Durës, Igzara, në kruj Agron Loka. Një pjesë e madhe e deputetve edhe aleatve të Partisë demokratike. Ka një bështetje të gjërë nga ana e Partisë demokratike. Të pak Shkodra, Elbasani dhe Durësi dhe, dhe, Durës. dhe në bashkine Shijaku të është Rezartusha. Okej, okay, Oke, kalëm të i qarku tjetër? Qarku Elbasan. Tanë nuk du t'i marin gjitha uh, bashkit me rath, po të pak të në Elbasanin, Librajdin, Mesashofës dhe Bujar Vreto nga pëdoja e uh, drituar nga Zotja Libejt. Partia Socialiste zgjetë që në bashkinë Elbasani të i besoj sërish Gledian Latjas, kretarit aktual, një kandidatur shumë e fort, pritet për Balti dhe Luciano Boci, cili të premten, ka dhenë edhe doreqen nga mandati i deputetit për të kandiduar për bashkinë e qytetit Elbasanit, ndërko nga nga tjetër është një nga tre bashkit që përmëndëm edhe më lartë ku Partia Demokratike Zyrtare, drituar nga Libej, nuk ka zgjetur që të ketë një përbalje me për pjesën, tjetër, pjesën tjetër të, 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 të Partisë Demokratike. Verisha. Por ka vendosur vetëm në bashkinë e Librazhit të ketë një kandidat që është Bujar Vredo. Kalojmë te qarku tjetër. Qarku Fier. Bashkia Fier. Po, në bashkinë e Fierit kemi një përfaqësuese nga Partia Demokratike zyrtare, një kandidate është Eriselda Zotaj Çelaj, ndërsa Partia Socialiste kandidon sërish me kryetarin aktual të bashkisë okay, Armando në Mala, Subashi. Në Mallakastër dhe në Patos, me sa duket PD zoti Dalibej ka vendosur të ketë kandidat. Dhe, po, po, si që është përfolur edhe më herët, në Malakastër, shkojnë me kandidaturën e Agron Kaplana, si në cilë është kandidaturë e fort. Po, dërsa pra në patos, pra në vera Rizaj, në dërkonë në bashkinë e Malakastërës, pas shumë konsultimesh, ka vendosë partia socialiste të shkojnë me qerim Ismaili, pavarësisht edhe të gjitha peripecive dhe problemeve që ka pasur duhet tënë po, me spak dhe... Po, kontestimeve me drejtsim, po, e vërtet. Kalëm qarku tjetër? Qarku Gjirokastër. Në qarku qarkun Gjirokastër duhet të them se Partia Demokratike Zyrtare nuk ka asë një kandidaturë. Okej, okay, edhe në në bashkitë tjera të këtij qarku prapë nuk ka uh, kandidatura. Doj me qarku në tjetër? Qarku Korçë. Qarku i Korçës Partia Demokratike Zyrtare ka vetëm në Bashkinë e Korçës bëhet fjalë për Gjergjin Gjatën ndërsa në bashkit e tira nuk ka asë një kandidaturë, kandidatët e vetëm janë atat partijës socialiste, që duhet tënë se qarku i Korqës është një nga 5 apo 6 qarqet, mos nga ku kemi një ri kandidim të plotë të, të gjithë kretarve aktual të bashkive nga nga e partijës socialiste. Ok, ndalim edhe të qarku tjetër, qarku tira qarku i tiranës, aty ku do tjetë edhe beteja pa dyshim më e fort, pasi Sgurisht. është pjesa më e madhe edhe tortës Nëmbra elektorale <laughs> duhet të thënë. Bashkia e tiranës, kemi 4 kandidat, është Erion Velia nga Partia Socialiste, Belind Këllici, Koalicioni, Bashk Pitojm, Roland Bejko, i cili mori konfirmimin nga kresia e Partis Demokratike në brëmjën e dheshme, dhe kemi dhe nga Lëvizja Bashk, Arlind Qorin. Ndërko, në bashkit do duhet të teksoj edhe një gjë tjetër, në qarkun e tiranës, në fakt si në disa qarqjet të tira, Partia Socialiste ka zjedu të shkoj me të njëtët kandidat, në kamë Zera Kipsuli, në kavaj Redian Krajli, Blerim Shera në Vor dhe Rogozhin e Dison me Molla, ndërko parfajsu e si të tjerë... në fakt do ndalem gjatë edhe gjatë emisionit të sotëm me panelin e tëftuarve. Kam betur dhe ndo një qarkë tjetër? Regia Vlora. Ta. Një bashki uh, shumë e fortë dhe e rëndësishme është edhe ajo e Vlorës, uh, ka një lapsus, në ka një, fakt pa, tek, pa, ka një lapsus, uh, më um të po shikoj tek, tek, jo, tek bashkia, e, e Vlorës mm -hmm. është uh, nuk bëhet fjalë për Armando Subashin, është pa, një e vërtetë, është Ermal Dredha, po, është Ermal Dredha duhet thënë, është, mm -hmm. është përfolu shumë bashkia e Vlorës për shkak të rëndësirës por nga nga tjetër edhe për shkak të faktit se uh, drejtuesi aktuali i bashkisë Dritan Leli uh, dihet tani më për për shkak të përplasjeve që ka me kryeministrin Rama dhe Parti Socialiste dhe dera për këtë fundit është mbyllur, ndaj dhe shkoj me kandidaturën e diplomatit er dreva, dhe është ambasadori pa. i Shqipërisë në Emiratet e Bashkuara Arabe. Arabe Nuk Ndërko, për i dhe... Bashkite, ato bashkit e tjera tënse, pra të qarë. Po? doja të shtoja dhe një fakt, Partia Socialiste në këtë qark ka bërë edhe ndryshimet më të mëdha sa i takon kretarve aktual. Nga 7 bashki që ka i gjithë qarku i Vlorës, në 6 për tyre kemi ndryshime. I vetëmi i mbijetuar në qarku në Vlorës është Jorgo Goro në bashkin e Imarës. Ok, uh, Eksiola, për para se të bërë dhe dy pyetje të tjera, ti e the vetë që m, partia e drituar nga Zotja Libeja është i vetëmi që nuk ka dorzuar ende listat. Në fakt, ka pasur uh, shumë kontestime brënda mbledhjeve që ka zhvilluar Zotja Elibej për gjatë këtyre tre ditve. Sot ka patur edhe një deklarat publike nga uh, deputeti Agron Gjekmarka, i cili është dhe në kuretar i parlamentit. Unë kam shkëputur një pasaj shumë të shkurtur të deklaratës e ti, nëse regjia mund të më mëndimoj të nëzjerin e kran, do unë po e ledzoj shkurtimisht shfar kam shkëputur, për të kuptuar pra se si është situata aty brënda. Partin demokratike e përqau sa liberisha për, për interesat e veta me qartësin e ati që po i mernin gjën e vetë, por ama mori shumicën me vete dhe ne në, në mbeti vetëm vula me gjyqë. I duhej për të mbrojtur nga përëndimi. A është fatkesi? E madhe është. Nuk e shohin, nuk e ndjenjë. Zotit drit ju a bëft të gjithë tyre që besojnë se është shaka. Vulën, kur e rimorën, nuk na u deshë më, nuk e përdorëm. Kolektë dashur, enkeled, gazment, jurida, Këthe janë i vullën, ti lëm palavrat jo ashtu, jo kështu. Demokratët andej, demokratët këtej. Do gëzojnë njerëzit në bazë, se nuk do alakaten e ca më me njëri tjetrin. Ky ishtë deklarata e zotit agron Gjek Markaj. Në fakt, Eksiola, mund të nasë qarosh maraton bledhjesh prej tre ditësht. Në gjithë këto bledhje, nuk e kemi të qartë a ka pasur kuorum, as ka pasur kuorum, kush më po i merë vendimet për fatin e partiz demokratike dhe të kandidatve që po shkojnë në zgjedhje si merën vendimet aty brënda? është vërtet gjatë ditëve të fundit Partia Demokratike Zyrtare ajo e drejtuar nga Zoti Ali Bejaj, ka zhvilluar një sër takimesh të njëpasnjëshme me orare të gjata të kryesisë të grupit, po ashtu të kryetarëve të degëve dhe të gjithë kolegjit të kryetarëve, por duhet të thënë se këto mbledhje duket se kanë thelluar edhe më shumë për pasi do duhej shin 2 apo 3 ditë të merrej një vendim pasi vetë brenda Partisë Demokratike Zyrtare aty grupimi që një e ndryshe si grupimi i Zotit Alibeaj të mere një vendim nëse do të dilnin apo jo me kandidat pasi kishte një tjetër përqarje pra veç dy grupimeve të mëdha. dha Pusësh i deputetët kundra pra që nuk donin që të dilnin me kandidat të dytë pra të dilnin, të rivalizonin kandidatet e primareve me kandidatë të tjerë. Ka që, që, Kanë qënë një sërë deputetës duke një sërë që nga Gazment Bardhi, Jorida Tabaku, të cilët janë shprehur brënda mbledhjes së kërësis se do duhet që partia demokratike të mos përqahet më tej dhe mos të thelohet përçarja dhe në këto kushte të shkohet vetëm një, me një kandidat dhe të mbështeten vetëm kandidatët e primareve në mënyrë që demokratët mos të ndahen në dy grupime në kutin e votimit. Por, nga nga tjetër ka patur deputet si Zoti Alibejaj cilët kanë bështetur i se do duhet që në zgjedhjet e 14 majt partia demokratike të dalë pra, me një uh, vendim dhe të dalë me kandidat. Por duket se ka fituar një mesme, pasi po të shohim uh, grafikën nga 61 bashkit të vëndit, partia demokratike e drejtuar nga Zotja Libeaj do duhet të atheksoj këtë gjë vazhdimisht, për mos kryar dhe keq kuptime, uh, jo, ka zgjedhur që kemi fiksuar të të, të gjithë. Uh, uh, ka zgjedhur që ha, dhe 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 dune, të shkoj vetëm në 60 bashkit të pak të në këto momente. Do të mbetet për të parë vendimi për uh, kurbinin dhe për vaun Yes, nëse do të shkojnë dhe të dy të kandidatët, të shkojnë në tetë mbëdhjet nga gjashtë të djetë e një. E një bashki, kjo do të thot që shumica e, e atyre që marin pjesë në mbledhje kanë qënë pra me këtë variant, me këtë variantin e mesëm, përsa ko nuk është marë para sush fare, që farë ka thënë gazmen Bardhi Jurida Tabaku, apo deputet tjerë, të cilët në duhet të pranojmë, nuk janë deputet të parënësishëm se forcë e politike. Apo e? Janë zëra shumë të rëndësishëm për, për partin demokratike, duke njësur nga Zoti Bardi apo Zonja Tabaku, me okay. pavarësisht zërit të tyra apo edhe kolegve, duke të ka fituar pjesa tjetër dhe grupi tjetër në partin demokratike, duke dal me kandidat, por jo me kandidat të plot në të 61 gja, bashkit e një vëndit. Oke, okay, pakica pas ka fituar dhe këtë ere qartë. Eksjela, të falenderoj shumë për këtë shpjegim të shpejt që bëm për të kuptuar pra se si do t'jem përbaljet në, në disa qartë.